Ja gjysore dënuar pa dënuar? I dënuar. I dënuar në parë, me shtetësi shqiptare? Akuzohen se do trafikonin drejt Turqisë 570 kg kanabis, do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve Eldi Zahiri, Janaç Koçeli dhe Lutfi Shabani, i njohur ndryshe edhe si Ben Çami, me precedent të mbarshëm penal. Ben Çami është personi që shihni në këto pamje ku për të mbrojtur përballë akuzës së prokurorisë kishte zgjedhur dy avokat. Pak çaste para se në sallë të mbrinte gjyqtari Bip Ndreca për të vlerësuar masën e sigurisë ndaj Çamit, ky i fundit mohoi akuzat dhe para avokatëve të cilët i takoi në sallë duke u thënë atyre se nuk e pranon akuzën. Lutfi Shabani, njohur si Ben Çami, doli i treti para gjykatës ku më parë me akuzën dhe masën e sigurisë u njoh Eldi Zahiri 38 vjeç dhe Janaç Koçeli 54 vjeç. Çami u prangos mbrëmjen e 27 shkurtit nga policia e Durrësit fill pas arrestimit në kapshtic të shoferit të kamionit me destinacion Durrës-Turqi. Këta shtetas akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin trafikonin drogë jashtë vendit, ndërsa burime nga akuza për Report TV sqaruan se është njoftuar dhe policia turke për të kryer kontrollin në destinacionin ku do të mbrinte kamioni Man, i ngarkuar me 574 kg kanabis. Kjo nuk është hera e parë që ndaj Çamit ngrihet akuza e përfshirjes në trafikun e drogës, pasi ai është arrestuar edhe në 2006 dhe 2008 me mbi 15 kg heroin, por brenda pak vitesh ka mundur të dalë nga burgu.